Zotime da sa vota llogaritë të ketë Partia e Lirisë në Tiranë? Sa vota llogaritë ju ti keni, sigurt? Nuk kemi hyrë në këtë llogari ne. Sigurisht jemi ju keni struktura partia, nuk kemi hyrë në parti dashur, njërës... nuk kemi hyrë në këtë llogari. Ne do të jemi fitues në shumicën ndërmuese të bashkive të Shqipërisë. Ju po flasim për Tiranën. Ne do të jemi fitues në shumicën e këshillave bashkiake kudo. Në Tiranë do të jetë një nga fitoret më të jashtëzakonshme së bashku edhe me Durrësin dhe Elbasanin sepse këto kanë qenë prioriteti ynë. Edhe një herë, edhe në Tiranë, sa vota synon të marë Partia e Lirisë? Partia e Lirisë nuk ka asnjë kufi për vota. 20.000 vota, 25, 30, 15, 10, 60. I dau 78.000 vota. Pa frikë, është... pa frikë, po. Po 60.000 i ka marë 2015. Në 2015 i ka marë 55.000, 60.000. Që se ka patur prioritet i jashtëzakonshëm, se ka patur prioritet Lezhën, ka patur prioritet Pogradecin, ka patur ca prioritet e tjera. Po është viti më i mirë i rezultateve të Lëvizjes Socialiste për Integrim 2015. Po jo, vetëm më mirë tani emri i ri Partia e Lirisë. Këtë duhet ta shikojmë. Moj pranvera, në pranverë jemi me Partinë e Lirisë, jemi ku ka këtu. Zotimet e